Ndonë se regjistrimet në fakultete vijojnë dhe për gjatë muajt të torë, dega punë sociale është drejt plotësimit të kuotave. Nga 60 janë regjistruar 53 student, dërsa në degën psikologji ka 37 regjistrime. Në momentin aktual kemi 37 të regjistruar në degën bachelor psikologji, nga 60 kuota që kemi maksimale, dhe 53 regjistrime kemi në degën punë sociale, bachelor dhe kjo punë sociale, dhe afati i aplikimeve të shirësht deri në datën, deri në fund të muajit, pra, studentët kanë mundësi që të regjistrojnë dhe besojmë, si që këndohë edhe në vitet e tjera, që 60 kuotat e punës sociale do të plotësohen. Vitet e fundit ka patur luhatje të ndjeshme në degën psikologji, pas kalimit në mënyrë jo korekte si degë e mësuesis, duke u vendosur edhe kriteri mesatares. Për punën sociale nuk ka pasur luhatje, këto janë shifrat, pak a shumë janë plotësu ato 60 kuota që ne kemi pasur të shimë një tradit disa vjeqare të kjo degë, ndërsa me nërshimin e mesatares, ku dega psikologji është quajtur për mendimin tonë gabimisht si degë mësuesis, dhe është vënë mesatare në hyrje 7.5, kemi pas një reduktim të numrit të regjistrimeve. Nga 60 kuota që janë regjistruar vazhdimisht, vitet e fundit kemi pasur diku tek 20-30 kuota. Lajmi mirë për të gjithë studentët është hapja masterit profesional shërbime sociale. Çdo student që ka mbaruar nivelin bachelor mund të regjistrohet në master. Ne në programet që quhen programe studimeve të ciklit të dytë, tashmë kemi tre programe, dy programe janë master shkencor në psikologji, pra kemi master shkencor në psikologji klinike, master shkencor në psikologji organizative dhe si mjet që është një risi, është miratuar nga Ministria e Arsimit dhe Rinis, hapja e masterit profesional në shërbime sociale. Kjo është një lajm shumë i mirë për studentët tonë, sepse ne nuk e kemi pasur të mbyllur, si më thanë, ciklin e studimeve në degën punë sociale, ku ka qenë vetëm bachelori, dhe tashi plotësohet i gjithë cikli edhe me këtë master profesional që është në shërbime sociale. Kriteret për hapjen e një masteri janë mbi 10 regjistrime, gjë e cila është plotësuar. Megjithatë, disdari bën me dije se regjistrimet vijojnë, duke u dhënë kështu mundësi studentëve që të mos shkojnë në universitetet të tjera jashtë qytetit për të përfunduar fazën e dytë të studimeve, pasi munden tashmë në këtë fakultet.